Përshëndetje, mirë se u gjej të gjithëve në këto ditë të ftohta janari. Me siguri ngrohtë në shtëpitë tuaja duke ndjekur të programin tonë i cili sot vjen me një temë shumë interesante, shumë të këndshme. Jam e sigurt që do të provokojmë kujtime të bukura, emocione, si të gjithë ndjejnë në fakt kur i duhet të flasim për punën e tyre të parë, secili ka një histori për të rrëfyer, një histori për të treguar, e cila ndoshta parathot edhe vazhdimin e profesional të tij si individ, por nganjëherë edhe nuk ka lidhje fare. Mund të jetë totalisht diçka tjetër. Puna jote e parë nga ajo që ti do të bësh më tutje dhe ke bërë praktikisht. Shumë histori të bukura rrofehen në këtë moment, njerëzit kanë edhe nostalgji për të treguar, ndoshta mësime të marra nga kjo eksperiencë e parë jetës në planin profesional. Ne me të ftuarit tan sot do të flasim pikërisht për këtë moment, ata do të rrofehen, do të ndajnë me ne kujtimet e tyre në lidhje me punën e tyre të parë, me punën për cilën ata janë paguar, kanë marrë rrogën e tyre të parë, kështu që jam shumë kurioze të di edhe të dëgjojmë rrëfimet e tyre pa humbur kohë. Le të presim me shumë duar trokitje në studio. Le ta nisim me të ftuarën e parë, ajo është mjeshtre e punimeve me gur, një nga mozaicistët më të njohura në Shqipëri absolutisht. Presim Erjeta Koliqi Gajtanin. E presim. Erjeta, mirë se erdhe dashur. Faleminderit që je këtu, kënaqësi që të kam në studio. Por ftesën? Një vit të mbar ju uroj. Vit të mbar edhe ty e dashur. Edhe për sa i përket profesionit të parë, punës së parë që ke bërë, nuk dua të të pyes, po jam shumë kurioze të di se si lidhet, sepse nuk besoj që ke qenë mozaiciste që në fillim fare. Jo, çdo gjë që ka lidhje me të bukurën dhe artin, unë e kam bërë. E ke bërë. Do të të pyesim pak më pas që të pres në rrëfimin tënd, pasi ti jemi bërë të gjithë bash, do të presim një tjetër të ftuar. Ai është gazetar në Report TV, por sigurisht një nga kontribuesit e këtij programi në vitet e tij të para. Presim Elian Taninin. Elian, mirë se erdhe. Kënaqësi që kam në studio. Nuk e di cila është puna jote e parë, se nuk besoj që ka qenë këtu në program. Do të kesh ti je nga ato natyrë. Jo, pastaj. Po kam përshtypjen që ti je nga ato natyrat që gërmon gjithkohë, që kërkon. E para me siguri me të sigurta është kjo, ndërsa të tjerat pastaj kanë qenë çik kështu duke lëvizur, duke. Domethënë, atëherë do bëjmë një marrëveshje fjalë. Puna e parë do quhet ajo për cilën je paguar. Që e paguar mirë, që e paguar mirë dhe që ke pas sigurimet në rregull për shkakun. Jo, jo, që ke marrë një që ke marrë një pak të blyer, jesh përblyer. Atëherë para ime është kjo, te takimi pas ditës. Ah, oh, vërtet. Po. Me ku i ke marrë bashkë me sigurimet? Më përpara s'ke marrë si më përpara kanë qenë punë sezonale, punë për shembull në ndonjë gazetë, po jo që të qëndroja gjatë atje se s'mund të rija gjatë. Më edhe në orare quhen, no? Gjithsesi po më pëlqen që do ta flasim. Përit programit. Presim një tjetër të ftuar, ajo është voleboliste, moderatore gjithashtu e kemi parë. Një vajzë shumë e bukur njëkohësisht, Silvana Bushati, e presim. Dhe që ato një mama shumë e bukur. E, je bërë shumë e bukur sot, ndërkohë me këtë veshjen, voleboliste, moderatore, se si ka nisur historia jote në aspektin profesional, jam shumë kurioze ta mësoj sa po tulemi. Të ftoj të ulesh. Presim ndërkohë, ai është producent i Miss Universe Albania dhe Kosovo, është Eduard Deda. E presim në studio. Mirë se erdhe Eduard. Se ne të njohim tani si përfaqësuesi dhe edhe organizatori Miss Universe këtu në Shqipëri dhe në Kosovë. Po, në fakt është diçka që ka lindur shumë vonë, le të themi, ëh, një 2014. Ti ke qenë ndërmarrë. Kam 34 vjeç kur. Që si çfarë ke bërë deri në 34 vjeç, as vlem tani të ftoj të ulesh. Dhe presim të ftuarën tjetër, ajo është pedagoge në Universitetin Aleksandër Moisiu në Durrës, Helena Halilaj. Pa presim. Mirë se erdhe. Se çfarë ke bërë më herët, nuk e di dhe jam kurioze nëse ke pasur ndonjë përvojë gjatë kohës së studimeve. Po, studente kam punuar në gazetari, në media, në ekran. E themi kur të ulemi, që të mos i zbulojmë të gjitha, sepse ajo që na bëri përshtypje është që të gjithë të ftuarve kur i propozuam këtë temë ishin të gjithë entuziast për të folur. Pra, njerëzit kanë nostalgji dhe duan të rrëfejnë për momentet e tyre të para në aspektin profesional, në punë apo jo. Ka kujtime të bukura apo kujtime ndoshta që janë kthyer në mësime? Ka ku. Si mendoni? Puna e parë, si mund ta kuptoj? Tani themi puna ime e parë, është ka qenë abuzive në sensin që un kam ikë me punu pa e ditë familja. Un kam qenë vetëm 3-14 vjeç kur kam ikë me punu kamarier, banakier dhe baba im nuk e dite. Aha. Dhe vjen në lokal dhe më gjen lokal duke shërbyer dhe më thotë, "Po ti çfarë bën këtu?" I thash unë, "Kam fillu punë, ka ditë ka javë." Me mërë me ikë vrapë në shpim thot, se s'ke pëse me punu. I matë atë kohë t'kishtë autobuza, dhe kishtë linja autobuza, shpitot e shumë pare. Pa. Edhe ku më gjemë kamarer aty, thot, po ti që do? I thëmë, unë pra, pëlqeo, verë është, kam qa bëj, isha me pushime verore. Mirë, po. Edhe fillova të punoja, okej, okay, edhe thret atë
pronarin e lokalit, i thot, po, kur ka fillu, i thot, si po sillet, a dita bëj këtë pun, kjo nuk meri gotë ujnë shpit vetë, ku bëj këtë për këtë pun. Me i tha njëzë. Po, do të shumë i regu, dhe mund për qete, gjithmonë të punoja në shërbime, edhe kjo ka qenë rroga e parë. Është pozitive, a, se dhe të pas ka edukuar një kohë si vele pune, se në shpis pas ke lëvizur një gotë nga ta bolina. Unë djali vetëm, me dy modra më të rritur asë mu, i me mom një e fiksu me mas me e posesive, që gjdo gjobë, gatu të madje dhe veç mas, dhe kur unë vendosa me punuat verë, ato ju bo qefi shumë, por nuk e kishin dhe pak frikë, si isha shumë i vogën, më të kemë qënë 14 vjeqë. E, qartë. Kur kam ikë me punu, me gjithë sot ka ndryshuar mentalitetet, sot prindrit kërkojnë ma vjeqë, që mjë të kemë përvojat të tila, sepse edukohen, fitojnë disiplinë në punës, marrën edukatën e punës. Se si ka ndikuar të e gjitha kjo, unë duat ta di, sigurisht, por për para duat të sjell një grup intervisa që ne kemi përgatitur, kemi intervistuar qytetarë të ndryshëm në lidhje me punën e tyre të parë. Le të dëgjojmë përgjigjet e tyre. Cila është puna juaj e parë që keni bërë? Unë kam punu që nga të verit. Edhe s'kam punu më. E mba një më sa ka qenë rroga? Po, 250 mua. Po, në cilin qytet? Këtu, Tira. Puna ime e parë kam ndihmuar prindrit. Në biznesin e tyre. Puna ime e parë ka qenë në kam pas një biznes vetë brektore këtu në Tiranë? Unë kam fillu punën 14 vjetës me fjallë dhe puna e parë që kam bërë ka qenë në rruga ura. Sa ka qenë rroga nëse e mbani mend? Si se mbaj mend atëherë, biles paguam, punonim 6 orë dhe paguheshim për 8 orë, ka qenë 5200 lekë në muaj. 200 lekë në ditët ka qenë puna atëherë. Gjallë ishte e kënaqshme për moshën dhe për punën që bëja. Ju ishte. Sa ka qenë paga nëse e mbani mend? Diku te 400. Në cilin qytet? Në Tropoj. Shofe, në cilin qytet? Lirogasa. Sa ka qenë paga nëse e mbani mend? Oh, atëherë ne merrim 23.000 lekë të vjetra. Në ndërmarrje bujqësore. Në cilin qytet? Nëpërmet. Dhe sa ka qenë paga? Shumë e urët ka qenë. 2.000-2.500 e vinte e fundit për punëtorët. Oficer. Në cilin qytet? Tiranë. Dhe sta ka qenë paga nëse e mbani më? 7300. Parokeri. Në cilin qytet? Elbasan. Një pak shumë ullët. Punë bujqësi e punë fshati. To ishin intervistat. Qfar djetë? Kam përshtypin që ka ikur ajo generata, është i takon le themi një brezit të shkuar generata që fillon të punon të në të 14-tat. Herë, tani kanë ndryshuar pak kohët. Punë bujësi, punë në lagje, punë po. Jo, s'ka problemi. Punë të Gjergj Dimitrovi, se ka, është këtë brezi prindërve tanë, që gjithmonë kanë bërë një punë, dhe atë punën sezonale e qojnë punë, sikur atë e kanë fillu për herë të parë. Po, me gjitha të atërë në përgjithsi, a i që fillon të punon të atërë, vazhdojnë të në ato punë përgjithmonë, sepse nëse vazhdojnë të linja e studimeve... Edhe ka filluar e rëtë, më bravo në kënë setet, që ofë të kërkrisë e nevoj familja, për shumë që një fëmija i parë, zhëtë mos do të andimonte, i fusin të punë, dhe më 14 vjeqë... Kishtë orientim për shkollë, po, nëse s'kishtë... Jo, e bënde dhe natën, nëse s'kishtë e plan për të ndjekur studime... Ka pas edhe shkollë natën, unë vedë, më thonë, e bëra natën në liceon, sepse kisha vetëm motrën më të vogël, edhe mamën, do t'i bëjshë e krapë, kisha mamën minet të dyja, ishte se në të ko regjimi ndijet si ka qënë atere, unë ne kishim babajnë burg politikë, edhe ne të treja mbjetonim, do në mështesim njëra tjetërën, dhe ishte detyruar që unë filloja punë e para, pas motrës, para motrës. Pra, do të thotë që ti ke nisur të punosh? Po, dhe më sonë kam mbaruar klasën e 8, më duket më futën dhe në një 2 vjeqare për të kualifikuar, që nuk më pëlqehu, ajo. Mama e punon të në artistikë me gjeni në repartin Argjindaris, edhe i thotë drejtoreshës që po pati mundësi ta marrë vajzën këtu, dhe më qëpon ke qëndisja, ke reparti qëndisjes. A di goza qëndisi. Gozën e ta e kam përgatit mjeshtre për shdo gjë. Që do më dhënë, 14 vjeqë paka shumë baron të 8 vjeqarja. Baron të natë koha, 14-15 vjetë. 17 vjetë që ke filluar punën. Ka filluar punë, di shka e tjelë. Edhe unë ato zanate e akoma dhe sot i trashëgojtë. Vazhdojnë, vazhdojnë me qëndisjen. Shdo gjë i... Pra, sa vite ke punuar aty? Aty kam punuar gogja deri në demokracinë. Më thënë, sa erë demokracia, që filloj a i sistemi të lëkundeshe, edhe si kur punës javarën punëtorë, të ervinim, erzvinim, ne që punonim e normë që e kishim qëndisjen këshu, na ditë e mërënim dhe në shpi, punonim dhe natëm.
Edhe në atë këpëse unë pjullë, unë pjullë artistike mi gjeni, edhe dollën pasaj si të... E ti e gjithë e një form tjetër për të shprehur talentin edhe kreativitetin të nda, për shdo gjë. Për shdo gjë. Po që di si ndalove të këgurët dhe mozaikët më pas? Po erdhen gradualisht, sepse unë duke qënë, dhe më thëmë, se qënë di si a ishte ajo puna... Se mund të kishe zjedur pikturën. Ajo puna me rogë. Po, di e tashin e të përndikurve politikë neve ishim të penalizuar nga shkova e lartë. Po, pas të vazhdojmë e pikturë në vazhdojmë. A, vazhdojmë. Tuk e pas pasion edhe veshjet dhe stilimet, unë më vonë bëra atelien pas të. Atelien ku dhe qepja dhe pikturoja dhe ekspozoja dhe pikturat. Unë shfrytëzoja të dyja talentet. Edhe këshu vazhdojtë, unë paralelisht të më thënë piktura me veshjet, me stilimet. Po që kishte një interes ndoshta nga njerëzit më shumë për mozaikët, sepse kishte pak ofert, dhe themi, pak artistë mozaikët. Pas ta filloj me kalimin e kohës, filloj kjo dëshira për të bërë diçka me gurët, me këto. Po këshu që ti, le themi që kanë lidhje, profesionin i ti parë me atë që ke djekur më... Zingjir me njëri tjetërin. Kurse, për shumë në rastin të, s'ka lidhje fare, ti ke nisur ka marierë, pëse zjodhe të punojet? Më treko pak historin të ndë. Kur kam qënë, unë që i vogël, jam rrit në një familje shumë të kujdeshme, edhe është kujdesh shumë për ne, edhe i matë ka pas, asë kohë në parë në komunizm, kishte autobuza, pas të autobuza të privatizuan, dhe isha gjithmonë aji fëmija që kisha shumë dikim, që gjithë ditë vinin ato të ardhët e autobuzit, dhe unë isha shumë i dhënë mas pareve, kur isha i vogël, pas të e huma rrugës. Edhe kjo ideja që isha mësu që i matë punote, kisha qef punën dhe kisha qef të angazhohesha, në periullin e verës. Po, në vështupin që s'boja si pun, jam kuriosa, me gjenjë përgjigje për këtë sektej, po jam mëllinë. Në selite i më mëmë, unë kam për motra, lindën dhe bonën, që jam më të mëdhaje se unë, dhe madje motra i me madhe ka qënë që tush më kujdeshme për në të dy, dhe nuk në ditë e kur mundësia që ti të bëja si loj punën në shpi, dhe kun kanë pa që kun kanë fillu punë, ato habitën, se si ka mundësi këmi ka shi përgdhel, që t'ikin punë. Por, dikur kanë qënë konceptet ndryshme për punën, sepse ti fillojnë atë profesion dhe atë profesion të mbaroje, kurse sot në gjithë botë nuk ka më punë sigurta. Ti mund të marosh një diplom për jurist, dhe ti mund të jesh një broker shumë i mirë në imobiliare. Mund të ndryshosh në varësi dhe të kapacitetit dhe asaj që farë ti ke pasion. Dhe ndryshimi im në karierë ose në punë, ka qënë gjithmonë që unë nuk kam rënë dakord kur, dhe në gjithdo punë që kam bëhë, kam dash të bëjë më mirë se gjithë tjerët. Kam pas shumë egoizm pozitiv, mund të them, kam pas ego pozitive për punën. Unë kam punu dhe në Itali, për shemë për periudën kur unë kam emigru, luja volejbol. Mas saj përvoje si kamarierë, që farë ndodhe? Mas përvoja kamarierë ka qënë shumë e shkurëtër, ka qënë vëtëm një muaj. Një muaj. Në Rëshenë. Staj normalisht i muatë. Sa ishte paga atë me mbajmë? 30.000 lekë vjetra. 30.000 lekë të vjetra, në muaj. Dhe atë ja kam bëtë duratë motrës, kërë i mora e bëna duratë motrës. Paga i me parë, kam bëtë duratë ti me motrë, edhe maj mend dhe që i kam bëj palë atlete. Këpëtë ti për që punojëm për i palë atlete për motrë. Ja, shua ka që në kohë, po i bukur dhe këtë gjestë. Ishte i gjohë, se unë e si natyrë që i vogën, lidhja lekë, edhe dhe të bëja këshu durata, surprizë, ditë lindjeve, motrave të mija, mamit, babit. Edhe punova një mujë për dhej pare atlete, edhe ja durova si me motre. E qartë. Baba im që eshte, dhe më thënë se qarë do. E jam të së të mbanë vëndi. Ja ta mbarojtë. Puna e parë, për shemë, i me motre filloj punë ekonomiste. Kështë të marru ekonomikë, unë filloj ekonomiste, dhe si që ishin atërë në 92-93, që të ishin nga puna bazë partive tjera me rallë, pa mështë dhe ne vinim nga familje për ekzekutuar, por e ju shkurtu vëndi punës dhe i matë që i thotë, po pëse mërzitesh, jo, pa, po sa kësha rogën, i thotë babi, 50.000 lekë më duket ka qënë rogën, po mirë më babë si të japon 50.000 vetë mësë mërzitë. Vëtë mësë mërzitë. Si nëse po ishte, e qënë ndryshë. Kështë e fillimi, do të atregosh më pas si ka vazhduar, po Elian? Po punët e para kanë qënë në ndim të ekonomisë vogël. Pra quhet edhe puna një mujore. Po, atë do të thëmë. Ajo përvojë është. Ka qënë në ndim të ekonomisë familjare. Pastaj, duke u ndarë pak nga familja, kam punuar me dajën për të hapur kanale me matrapik. Matrapik, që matrapik? Matrapiku ishte më i rëndë se unë, po me dalët edhe me qekan, me qekic. Një gjë rëndë dhe madhe. Hapnim kanale për të shtruar këto kanale elektrike. Edhe binda dalta mirë që zvritesha. Edhe shikonin tjere të quditeshin, për ishte 15.000 lek metri, edhe ishte shumë shtrejnë, nuk ishte pak. Pas taj kam bërë dhe punë të tjera... Pa ty dalta të paguan dhe? Po pare në përmesti e merja, nuk e merja përmes të... Pra, sigurisht të përmesti e merja, ishte punë shumë e knajshme, se
E ka vjerë baja... me buje vulletar, sepse jo, të ndimoj e dajën. Jo. Pra daja të shpërblete, është e mirë, që jepje. Është e mirë kur dalin këta gjajat dhe dajat dhe i zgjojnë nipat nga ky gjumi infantil i rinis që duhet të rinë rahat. Po, i edhe kjo ka qenë shumë e kënaqshme, sidomos kur këta dajat, gjajat, hallat janë njerëz teknik. Janë ka një profesion. Fartuto, po, bën çdo gjë. Pastaj fillonte shkolla dhe ndërpriteshe kjo gjë, se ishte, nuk mund ta përballoja dot. Po ndërkohë mblidhja një paratë të voçkël për ta pasur gjatë vitit, sepse shkolla kishte goxha shpenzime, bojra, piktura, materiale të artistike. Ndërkohë pastaj kur mbarova liceun, sigurisht që shisja në një pikturë gjatë stinës verës, po edhe gjatë kohës shkollës, kjo më mbante ende më shumë edhe për veten time, po edhe në një gjë voçkël më shumë se kaq. Pastaj puna e parë i ulur fix para një kompjuteri ka qenë te gazeta Sot. Atje një 2 muaj zdia çat bëja, për shkakun më thonin ik bëj intervistë me Besnik Mustafajin. Edhe do flasësh për Partinë Demokratike dhe pyesësh. Edhe bëra ca rreshta on sikur kisha bërë intervistë me Besnik Mustafajin. Ose nuk e kapja dot. Ose kisha intervistuar, se kapja dot, se ishte pamundur. Kush më njifte mua, njifte Besniku intervistë. Dhe ndërkohë ti kishe vendosur për Besnikun, Besniku e përshëndes edhe Besniku rezikoi ka lexuar dhe ka thënë sa bukur pas kanë folur. Nuk isha apo nuk më thua ndonjëherë për fat të mirë. Do t'ja do të më thua. Është shumë e bukur situata. Të nesërmen të gjithë ta njerëzit që jepnin intervista në gazetë, po edhe pak më gjerë, flisnin me kryeredaktorët. Ishte fati që nuk doli intervista, unë e mora Besnik Mustafajn në telefon. Ka ruajtur Zoti. Ka ruajtur Zoti, po edhe... Edhe po të... Në biografiti. Ishte koha kur Besniku ishte shkëputur pak nga PD-ja, sa po për lëvizte. Ajo shpikja që i bona ishte shumë e bukur, ishte formulë interesante. Që do t'i bënd të mirë edhe Besnikut, po do m'linë edhe mua figurë të mirë para krye redaktorit, Arianit, që ja, e mora një pjesë të intervistës, atë sinkronin që duheshe. Tjetra pastaj që unë e quaj të parë, të rëndësishme, që është e shëndetshme, është e takimi pas ditës me ty. Pa. Këtu ajo ka ishte... qënë punë e Mirëfillt. Aja ka qënë punë e Mirëfillt dhe aty mbaj mund që ju më thatë për rogën, edhe unë thashë, jë, më shumë, se të muaj... Sepse... Rogat e televizionit Klan, që da dini, aq kanë qënë për të gjithë, praktikisht. Por, ishte qudi e madhe, ku isha mësorur me a i shumë lek, një. Edhe, po të njëri a i shumë lek, më duke shë përgjësi e madhe për balteje dhe punës. Shë që tha që, bo, si t'ja bëjmë, dhe që isha frik lekum, pra, kjo është ideja. Pasaj ndodhën dhe punë të tjera... Për përshemë më vendë, unë ka ndodhe kundër të prejë. Për e me nduk pagesat më pak se bëja. Por, ndërko, më falë, gjithmonë, edhe sot, e ruaja nga punët e para, një kursim të voçkë, diku, në një astëk ose në një cep, se si dieshe mund duheshe për një gjë jashtë zakonshme që nuk mund të kishe. E, sa bukur, të këto konxuri nuk e kanë gjithë të rritë, me thëmë të drejtën, e marrën këmësim shumë vonë gjatë jetës. E kam filluar... Se duhet kursyër, apo jo, nuk e disim e ndonë rrugë. E kam filluar me... Pra ti ke filluar të kursesh që herët. Shumë herët, që në kjasë parë. Që disa duhet të zhenë grumulluar në të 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 ose Kavanoz. Po mbaj mend që i kam nisur me 5 lek, pra me 50 lek, siç i themi ne sot, derisa është rritur. Pra nëse kisha 2000 lek ose 200 lek, diçka të vogël e hiqja më një anë për ta pasur për një rast të jashtëzakonshëm që do më duheshe, po jashtë masë jashtëzakonshëm. Jo për qefe, jo për kush e di se për çfarë. Po gjithmonë më janë dashur dhe i kam shërbyer vetes. Bravo, të... bravo që ke pasur këtë instinkt të themi, sepse thash nuk është e lehtë të fillosh të kursesh në atë moshë. Jo të gjithë mendojnë. Të tregojmë tani me të ftuarët tjerë që s'kan folur fare deri tani. Silvan. Unë ndryshe nga ata kam filluar vonë. Domethënë jam rritur në një familje që e dashuronin shkollën. Çdo lloj gjë i jepnin që unë të mësoja. Nuk kisha një nxënës shkëlqyer. Ma unë adhuroja sportin, gjëra tjera, dhe ata të lutë mëso, ke lekë si duash, qarë duash, dhe isha rritur në këtë familje që shkolla ishte çdo lloj gjë. Dhe mënyra më e mirë për qenë e pavarur, edhe sot e duash shumë lirin, shof në televizion dikur të njëzis të katra, ka fazë jartë, shof, ftojmë të rinë, dhe neve kishim telefona shpia të rjo, celular.
Po, telefona fix. Dhe po ti i jepja numrin e shtëpisë, sigurisht do i dilte mami dhe mënyra më e mirë ishte një dyqan i lagjes aty, jap numrin e asaj, thash, kur më merrni, do më merrni këtu. Dhe familia ime, pra ishte fitimi parë, sepse unë fitova dhe ishte goxha shumë e madhe lekësh për atë vit, sepse kam 15 vjet. Dhe familia ime më kanë parë vetëm televizion. Pra kur është dhënë spektakli, unë kam qenë aty, sa ata dinin që më jam të daja. Dhe më thonë, ky ka qenë fitimi parë i një shumë të madhe lekësh. Por si punë stabil që kam filluar dhe kam sot pra përfitim, është që kam një akademi time me kurset ndryshme dhe që punoj me fëmijët. Do të thotë, kjo është puna që e kam vazhduar ka 10 vjet dhe vazhdoj ta kem edhe sot, që e kam stabil, që e kam përhershme. Pra puna me fëmijët. Me fëmijët. Në akademi. Po. Ndërkohë të angazhuarit në sport, në një skuadër, nuk quhet punë? Unë e kam quajtur gjithmonë si pasion. A paguheni ju aty? Sigurisht që po se... Që që ai le temi është një lloj profesioni? Është punë shteti. Jo, unë e kam quajtur... Madje që nga dhe punë shteti. Punë shteti. Ashtu thoni. Do vini nga... Ajo të para, jo është... Shiko, ti si dihet se mund mos marrësh pension të veçantë, se s'ke punuar në shtet. Po zonja do mund të marrë pension të veçantë. Nuk kemi asiguracion. Nuk kemi asiguracion, apo pension. Sa po morën disa ata? Gjatë, ata janë për nivellet tjera. Janë nivellet tjera dhe janë kompensime të gabimeve që kanë bë. Pushteti në vite... Pushteti në vite ka bë shumë gabime me sportistët. Dhe... Por do e flasim një moment më pak më vonë se të rinë zonë. Jo, ha shumë diskutim, ha shumë diskutim. Pra, le temi që këto shpërblime janë një lloj borxhi që është etika këtyre personave. Nuk është se janë një nderim për kontributin e tyre. Gjithmonë njerëz që kanë punuar në shtet. Po pra, jo, me financë të tyre. Rezim ose edhe që kanë kaluar të si voleybol. Po, si profesionistë. Dhe me thënë të drejtën, ne kemi siguracion e fare nga asnjë ditë sport që kemi bërë. Ne s'na paguan asnjë ditë siguracione, ne na paguanin me të trajtim ushqimor. Edhe un kam si sportist, po flasim. Po, kam luajtur voleybol me Tiranën, dieta do ta tregoj, që është ka qenë dietë shumë çesharake. Un kam dalë në kampion Shqipërie me 55.000 lekë të vjetra në muaj. Dhe unë në cilin vit? Në 2006. Tani 2006 me 55.000 lekë. Po, po, sa 80 vjeç, ha? Tani un kam luajtur voleybol për 50 vjet, 5000 lekë. Jo vetëm un, por gjithë grupi, kolegët e mi, trajnerët kanë qenë dy trajnerë të jashtëzakonshëm, Gjani Bonati dhe Ilia Koja që na stërvisnin çdo mazdite në palestrën e Rukavajës Faria Hoti dhe ne kena dhënë djersë aty çdo ditë pa fund për 55.000 lekë për pasionin që kishim. Dhe në këtë rast ti mund ta trajtosh dhe si pasion. Si pasion. Po ai ka qenë profesion i mirë fillt, sepse ishte angazhim i përditshëm. Ti dedikon jetën të paktën deri në të 40-tat e tua. Unë 33 vjeç që kam lënë voleybollin. 33 vite, 10 vjet ka që e kam lënë. 33 vjeç që kam lënë voleybollin, jam dedikuar voleybollit që 15 vjeç. Kam pas luajt në ekipin e Lezhës në 1995-ën. Dhe në 95-ën më shef Ylli Tomori dhe më fton për të luajtur për të rritë studentit dhe ka marrë në Tiranë. Dhe fatkeqësia që unë jam Tiranë është Ylli Tomori, ai më ka thënë. Kështu që diani kur cilëm kesh, diani për... Ajo përvoja e kamarerit është më e hershme. Ajo është po, ka një patjetër. Ajo mbetë dhe mban, e mban statusin si pra e parë. Kështu si para, pastaj, edhe ty, voleyboliste, kjo është... Sa për punë, unë kam bërë shumë punë. Voleyboliste, ti ke marrë një pasi voleyboliste. Kur ti ke me vite, pra rrogën. Neve, unë bajmon që rroga ime dikur ka qënë 200.000 lekë. Edhe vitin e kaluar ishe federuar të partizanit. Do më dhëmë, të vit që shkoj ishe aty. Por rroga të nuk e quaj rrogë nëse marrë 25.000 lekë apo 50.000 lekë në një ndeshje, sepse nuk është rrogë. Jo, ajo është, ajo tani, ajo është ka qënë rroga. Ajo me të vetër ka qënë shpërblim. Po, si ti e shpërblyrë për një kontribut që ke dhënë. Po, atë po. Që në një farë mënyrë është në punë. Për te rrogës. Zjatë në intervale të shkurtra dhe të shkëputura njëra në tjetra. Të bërit voleybol, të bërit sport, të bërit atletik, bërit të sporte që nuk janë shumë komerciale, shumë paguara, për te gjithka janë frymëzim. Ti frymëzon brezat, dhe është një kontribut kaq i madh që kam dhënë unë dhe kolegët e mi në vite, që nuk ka të paguar, por edhe kënaqësia që kemi marrë, edhe mbështetja, edhe edukata që kemi marrë. Voleybol pafundisht pa u paguar, se do jetosh apo jo? Patjetër, pastaj edhe di shumë mirë që gjithë që kanë luajtur voleybol kanë pas një punë të dytë. Pra ne ndoshta luanim voleybol, por mbas dite punonim në një X kompani, sepse nuk dite. Po një rastia, është tjetër që. Elena, puna jote e parë.
Puna ime pa shkputje ishte një emision televiziv që kam bërë unë para shumë viteve. Për herë të parë, pra që po, ti je paguar për punën tënde. Po. Përpara punova pak në Radio Tirana, një gosë ishte edhe në gazetë. Pra, le themi në periudhë të jetës tënde. Para 15 vitesh. Ti ke qenë atë kohë studente. Dhe në atë kohë në fakt studentët që punonin dukeshin sigurisht pak më shumë bolsa se nuk punonin gjithë studentët. Tani studentët e mi masivisht punojnë. Mm-hmm. Me 4 orë, ndoshta call center, ndoshta studentët e masterit sigurisht që punojnë plotësisht. Ne atëherë kush punonte dukej pak më ndryshe, sidomos televizionin, se tani po bëhet shumë televizion dhe gjithkush po bën televizion dhe njëkohësisht është edhe pjesa e medias online që normalisht ka dhënë hapësirë shumë individëve. Në atë kohë un punova pak në gazetën ndryshe, njëkohësisht edhe pak në shtypshkrojnë dhe tek Radio Tirana. Më pas duke qenë se un studioja letërsi, kisha bërë librin tim të parë dhe i tregova profesor Yllit, Ylli Pepos, që ka bërë Njerëz dhe fate të novelën e parë shqiptar, i tregova një skenar që doja të realizoja një film dokumentar për qytetin tim. Gjithmonë studente. Po studente dhe aty i pëlqeu shumë dhe tha mund ta bëjmë. Normalisht që kisha edhe mbështetjen. Atje realizuan filmin e parë dokumentar, të cilin sa herë e shikoj atë skenar gjithë dashurinë time them sa mirë pas kam shkruar atëherë. Dhe ishin pagesë shumë e mirë, them drejtën. Po edhe me shkputjen e vazhdimisht merrnin pagesa edhe në gazeta, edhe në radio, njëkohësisht në shtypshkrojnë, ndërsa puna ime në televizion ishte puna që vazhdoi për një kohë relativisht gjatë dhe në fakt duhet falenderoj Ilir Butkën, ishte drejtor i televizionit privat në TV atëherë. Dhe i them dua të punoj në programacion, por nuk i thash për emisionin. Po çfarë ideje ke? Tha mendoj, dua të bëj një emision me personalitete të ndryshme, por personalitete ose emision mendimi, i cili në fakt dhe sot më mundon dhe them, okay, duhet një emision me mendim për të gjithë komercialitetit që është. Dhe më tha, okay, mendoj, struktura e punë, mendoj, tha, më shumë të bësh. Ta konsiderosh pak mendim, disisë. Pa tjetër, diskutoj, nuk thashë s'ka mendim. Para sa ditësh bëja një status, duhet mundja që të ketë mendim, se nëse njëri ju s'ka mundjen, si mund prodhoj mendime, kështu që... dhe Iliri më tha, më mirë në ekran, se sa vetëm në programacion, dhe asë nuk e besoja, asë nuk e mendoja, nuk e di se si... E qartë, e qartë. Se si e shirova gjithat për ju. Pra, të ndodur gjithat kohë që ti ke që studentë, po, kur po. Dhe gjitha këto në qarë... Ne punonim normalisht, ishën dhe student. Paralel dhe. Me studimet. Po. Dhe emisioni titulloj 8-8, dhe ishte me personalitetet të ndryshme. Në fakt, unë e shfrytëzova faktin që këta personalitet intervistat i botoja dhe nga zetë pas taj. Po, ke në media, pra. 120.000 lekë të vjetra ishte pagesa. Po, provoja e parë vazhdoj deri pas taj kur kalova në... Mm-hmm. Në stadet të tjera të marrëdhënies me punë. Bukur. Mirë, kemi dhe nga një foto të ftuarve tanë të punës aktuale që ata bëjnë. Me Rjetën kemi një foto e cila na tregon një moment ja, në atelier, po. Në atelier gjatë ditëve të fundit apo jo? Atelier në APA, domethënë në mbasi bura dy sfilatat e modës, 97-98. Apa atelier mode. Po, po, kam bërë dy sfilata dhe mode. Mendoj që të nësili një foto me kam mozaik. Kam qënë nga të parat, po, mozaiku pas ta ishte vazhdimësia, do mësën, a e të shira që më gjithi për bërë artë më të vështirë, më... Se sa po ke bërë edhe ekspozitën më të fundit, apo jo, tani një ekspozit dedikuar grave. Ekspozitën e tre, të dedikuar tetorit të rozë. Tetorit të rozë, po. Edhe... Po interesante, pra je marrë dhe në modë dhe me stilim, ke kombinuar të gjitha. Sigurisht edhe pikturat ja janë aty në atelier, që edhe ekspozoja edhe punoja edhe me todë. Dhe tjetë të shumë i dashur për atelieja jote, kam vështypje, në? Shumë i dashur. Qëpar ndjen kur i aty brënda në atelier? Aty isha si në shpinë time të dytë, ato klientet i kisha kryesisht të reja. Gjërat më të dashur e ki aty, referot të reja. Më të dashur, më të bukura, bëja gjë. Kalim të këfoto e Elianit. Të shojmë qëfar foto ka sjell Eliani sot për ne. Jo, unë kam sjell një... Mendej shumë. Jo, unë pas një lodhje të madhe kam shumë në punë. Kam kujtuar se duheshim foto nga koha kur punonim në punën e parë. Kështu e kam kuptuar. Po mirë, edhe kam problem. Tjetë, ka po kjo është kur më kam vjedh bicikletën pasi kam dalë nga plani. E dhimshme. E gjeta biçikletën pastaj te pallati me shigjeta, kështu që jemi në rrugë. Po e gjeta. Po pse s'ka foto prapë? Me njerëzit. Si gjeta? Se të njerëzit. Kjo është më interesante, jo si fumi, po ti gjeta. Në atë kohë ishte shumë e thjeshtë të gjeje dy variante të biçikletave që vidheshin. Kam përshtypjen se edhe deri tani, një te tregu i biçikletave që ishte tek pazari i ri, te rruga Qemal Stafa, të merri atë që të kishin vjedhur dhe një tjetër variant ishte tek rruga Jordan Misja te Burgu, ku shiteshin të gjitha orën ditë
që vinin nga Shqipëria në ditën e tregut, ka një ditë të caktuar. Dhe ti shkove në këto vende? Unë shkova atje Qemal Stafa, te rruga Qemal Stafa, s'kishte. Shkova atje, kontrollova, e gjitha në një cep, e pagova dhe mora. E ribleve, me çiklitën. Po, histori e kosh me kjo. E bukur. Prandaj edhe po doja bardhë dhe zisës, mund ishte ndryshe, jo me ngjyra. Foto e Silvanës. E kalojmë ta shohim se çfarë foto na ka sjell Silvana Bushati. Ku jemi këtu, Silvan? Këta një nga fëmijët e agjencisë time, pra ta Akademisë, ku kemi bërë një spektakël për natën e vitit të ri që u transmetua te Ora News. A, që është punë aktuale që ti bën tani? Okay. Po, unë kam njësur dhe video të vjetra, pra shumë njështë. Po, nga një foto, nga një foto kemi këtë moment, kështu që me nga një foto përfaqësuese për treguar ato që bëni aktualisht, ose një moment kulminant të karierës tuaj, ndoshta një moment të veçantë. Me Eduardin vazhdoj me foton e ti. Ja, sa e bukur kjo. Me gjithë skuadrën tënde të voleybollit. Ja, kjo ka qenë skuadra që ka dalë nën kampion Shqipërie. Dhe të gjitha të djemë që shikoj aty, djersisnin dhe punonin dhe kanë dalë nën kampion për 55.000 lekë dhjetra në ndrejtimin e Gjani Bonatit e dhe Ilia Koja. Kjo ka qenë një ndër grupet që unë kam luajtur më shumë voleyboll, janë emocionet më të bukura. Por unë mund të them që njeriu e shef jetën dhe unë kur takoj njerëz të ndryshëm jetë, më bëjnë përshtypje kur dhe i njoh se si ndryshojnë realitetin e tyre dhe personazhin e tyre në vazhdimësi të jetës. Njeriu do ta shoh jetën me atë profesion që e fillon. Ti ke lënë të merr malli për voleybollin? Absolutisht po. Madje goca ime ka filluar voleyboll. Edhe kam shumë dëshirë që të bëhet një voleybollist e mirë, sepse sporti të bëhet. Ti vetën e ndjen akoma voleybollist apo jo? Patjetër, patjetër që po, sepse unë ndjej në oraret kur vitet ty dallohet, që unë vi më parë nga gjithë, se jam sportist. Disiplina e punës si të duket sporti. Bashkëpunimi në grup, unë në programin që bëj, nëse nuk do kisha qenë i trajnuar mirë për t'i duruar gjithë ato çuna që pam aty në foto nga karakteret e vështira që kanë. Unë nuk do t'i duroja dot as njerëzit në jetën e përditshme apo në punë, në vështirësi pune që të sjell. Kështu që sporti të tjetërson dhe të bën njëri më të mirë. Absolutisht. Fotoja e Elenës, të shohim cila është. Këngëtare. Po pra. Edhe në plok të kuqe, duke është lezeqë, që më të shpërë. E, duke. Ku je këtu? Kjo ka që një ndër projekte, në fakt, në fillim, ku punoj edhe televizion dhe në Akademinë e Arteve të Sala Black Box, se bënim të mbrojmjet poetike. Dhe duke qenë se isha e medjas, pa tjetër që të shkoja unë atje, dhe studente e letërsisë, e ruaj si kujtim, sepse brënda, dhe përëtëm përveç saj fotos, janë dhe fotot të tjera, të gjitha aktivitetit, dhe ndoshta kjo është ndër kujtimet më të lezeqme dhe të bukura, dhe shumë herë këtë jemë të këflogë, dhe këtë drejtë për të gjë, kam patur dhe shumë më shumë, edhe pëse më ketik, t'i bëjë në njerë e flokët, dhe ndoshta ajo në gjyra ishte, në fakt rudina ishte pak në atë periut kohë e gazetaria, nuk ishte ka që e thjesht për qenë prezent, nuk se me thjesht, gazetaria gjithmonë është e vështirë dhe madje po komplikohet, por të ishe pjesë e gazetarisë ishte një përgjësi shumë e madhe, dhe pjesa më e madhe gazetarve vinë edhe nga gazetaria e shkruar, dhe në fakt shumë herë mendoj që gazetaria e shkruar të bën gazetar, shumë të mirë dhe nuk të lë asë një herë që ti të gabosh në gjithë gjënë që do të transmetosh të publiku, pavarësisht cilit publik i drejtohesh. Dhe në fakt ne kemi pasur instruksione shumë të mira atëherë, se është ndryshe të bësh një analist, të bësh një opinion, një intervistë të mirëfill, ta shkruash, ta redaktosh të tjerë, tjetër të jesh moderator, tjetër të bësh sikur ti bë gazetari. Kështu që ne atëherë ishin më pak media, ishin më pak gazetar, përgjësia ishte shumë e madhe, publiku normalisht do gjente gjërat më të vogla, madje mbajmë në një emision live. Media sociale kanë transformuar totalisht situatën, që kjo është një temë shumë e gjerë dhe gjatë për të diskutuar. Patjetër, dhe live ishte shumë i vështirë atëherë. Edhe unë në televizion, do me thënë unë ka filluar 15 vjetë që kërtime të parë, okej, nuk ka qënë një punë me kotë plotë, sepse unë kam qënë në gjimnazë në to, por kanë qënë shumë të shpesht angazhimet e mija në televizion, dhe unë paguesha me honorare në televizion dhe në publik shqiptarë. Dhe majmonë që kur i meri atë gjitha të pagesat se mërshin në grupë, dhe pasi bëje disa projekte, mërshin dhe ato ishë një total shumë i madhë për kondë. Majmonë të mbajmonë, dajtë të vogël. Dhe ishte një vlerë shumë e madhe, madhe më e madhe shkonte edhe se pagat që merrin njerëzit e punësuar në televizion ato vite, honoraret shkonin më shumë. Nëse ti shishe punë, çfarë emisioni ishte, çfarë bëje?
Unë kam nisur emisionin... me natën e ndrimit të viteve, nata e parë, programin e parë që kam bërë me Kosovën. Intervist bëna intervist. Pastaj kam vazhduar Europa 91, festivalet, të tjera të tjera, ka pas shumë, e kam lisur shumë të gjatë. Po ti ke punu ka gjatë me Rudinën edhe se kishe këtë informacion? Para ditëm të mbaj mend që ke shpar që drejtoj e në televizion, edhe aq e këndshme, aq e bukur e flisje, dhe kisha kur që veje dorën që në Belgur. Kanë qenë shumë programe, kanë qenë shumë programe, kështu asusi mbaj mund më ta lidh sa kanë qenë në tani kanë ndryshuar. Nuk është më që një njerëz del në pension me atë punë që fillon. Konceptet e punë nuk kanë më punë të sigurta. Po ja provoj të kemë menduar ndonjëherë që do merresha me televizion. Po ti ka dashur shumë se nuk të kanë po shumë njerëz kanë filluar si ty. Vazhdova. Po ja ke vazhduar, po edhe duhet ta dish ta mbash dhe ta duash atë punë që bën. Por në shumicën e rasteve, në rastet e njerëzit ndryshojnë në kalimin e kohës tendencën e punës. Unë personalisht kam bërë punë nga më të ndryshmet. Të të flasë unë ty për shqitjen e aditivit bitumit, që unë kam punu me vite, ti habitës, që një një këtë qitë. Unë shka unë kam shqit dhe kam prodhuar aditiv. Aditiv për bitumin, kam shqit dhe kam prodhuar për Italinë dhe për Kinën me vite të tëra. Dhe shumë rrugë në Shqipëri, shtrojmë aditivin, janë shtruar, shtrojmë aditivin që kam prodhuar dhe kam pas... Ku prodhoj, ky si prodhoj? Ky prodhojt në Shqipëri, është një formul italiane, të cilën unë kam punu me 10 vjetë. Lënda parë është vajore, nuk kash mund temë sepse përmbajtë, nuk ta them do se delë sekreti i formulës. Dhe ajo përzijet me bitumin. Ti që ke person shumë i rëndësishëm, ma do në tjesht për kompaninë, sepse ti ke formulën sekreta. Unë kam vetëm unë dhe aji që e ka shpik si tush italiani Tonino Ture, cili ka kompaninë, dhe unë kam punu me ato 10 vite. Po punojmë shesin në Kinë dhe në Rusi. A, vazhdoni e angazhuar me të interesantë. Pa tjetër, unë e, po, absolutisht, po në jetë kam, ma di këtë plasën për bazën, për binderin, për këto që tu që lidhe ka këj me asfaltet edhe me rrugët. Aja lënda që shtrohet para ziftit, e? Aja është primer. Primer. Aja është primer, që është hidhet primer, pas të hidhet asfaltet. Asfaltet unë a që do dherë pasere që prishe shumë shpet. Pas 6 muaj. A kërë për bërë? Kontrolli kalohet si që dhjetë që kalohet në Shqipëri, se nuk kam unë për atë pjesë të flasë, por nëse rruga dhe të kishtë aditivin që unë prodhoj, aji ajo rrugë dhe të jetoje më gjatë. Dhe prisë është e kurë. Sepse ajo është, realisht është një produkt i ashtë zanonë. Dhe kur unë flisja, dhe kur unë flisja me klientët për shemë, që mund është të njofi, ne i di që bëm misë, për flisja unë për bitumin, të që për qëllide ka kë njeri me bitumin. Ok, do të ambyllim këtu pjesën e parë, do të jemi në pjesën e dytë me objektet të ndryshme që të ftuar i tanë kanë sjellë, sërish që lidhen me kujtimet e punës së tyre të parë, kështu që do t'i zbulojmë pas pak, vim shpejt pak publicitet. Jemi të kërë me të ftuar i tanë në studio, jemi në momentin e ndarjes e emocioneve këtë herë në përmjet objekteve që sjellin kujtime dhe që sjellin edhe pak histori, sigurisht nga puna juaj e parë që keni zhvilluar, kështu që Erjeta asho që ke sjellë disa centro janë ato të bukura, futura në atë qese? Pa, të janë centro. Unë mund të kisha sjellë dhe diçka nga qëndisja, mund të kisha sjellë dhe një mozaik, mund të kisha sjellë dhe nga atelia, një fustan të bukur. Por, vendosa të sjellë të objekt që mua më japin shumë nostalgji, është një punim dore, që unë të ashe aqe më ndimon pak të dhe. Ani se shte brune? Jo, jo, s'ka, jo, jo. Ka lidhemi një sështë. Paske plastifikua? Jo, fara. Jo, fara, absolutisht. Êshtë thjesht loj punimit. Pra, ja, e mbajmë kështu që të ke mundësi të shojmë po nga ekran, nga kamera. Kjo puna quhet punë me suvajk. Mund të varim pak kështu që të shojmë se duket më bukur. Kjo quhet punë me suvajk. Punë me suvajk? Me suvajk. Italisht i thonë kja kjerino. Sepse ka metodën e punës kështu, edhe dhe më thënë si lafazani që... Kjakjere, më pak... Edhe këtë në fakt, mamas time ja ka mësuar hala vetë, se nga mami Tironca, Dëmneri, kanë qënë trektar, hala mami pite në Itali, edhe e mëson atje të kjo një italiane hala, dhe ja tregonë, ja mëson mamit. Në një moment të vështirë të jetës, se mami ishte argjendare, ka punuar që në pazar të rritë, të shërbimet, ke floriri, pas taj kërua parti si kemi gjeni vajti ati argjendare. Dhe në të momentin e vështirë tjetës, kura ju u gjënd 25 vjeqe me dy vajzat vogla fare, kur u arrestua babi, ajo përveç punës që bënte, ky zanat i juri në punë. Nuk të japa të dhuruar mamit, po kalamaj se që kanë derdhur edhe mori një njoll. Dhe të mishte një punë që bënte... Në shpi dhe tepjo? E bënde pastaj në shpi dhe ka martuar gati gjithë vajzat artistikës.
Ato zanat ma trashëgoi edhe mua, ma mësoi, në fakt më mësonte çik me forcë këto punë dorës, që ndisje janë këto. Të detyronte, të mësoje. Se thoshe zanat është një bizylyk dorë. Sa un von i thoja mami, i tha ma ndolle që jetën ta fitoj me zanatet. Po mirë, jemi mirënjohëse tani, jemi mirënjohëse që kanë mësuar gjithë këto. Jam shumë mirënjohëse, jam shumë mirënjohëse. Kjo është Suvajka. E kanë mbledhur apo jo? Kjo është Suvajka, kjo ka. Paska pasur të drejtë mamaja. Kjo ka qenë mami, Suvajka. Suvajka. Pastaj, pesh. Ajo bën. Kurse këtë një mik i familjes ma bëri mua. Se mami, çfarë përdoreshin këto suvajka? Se kam ide. Kjo suvajka, kjo bën qendrat. Kjo është ajo rokeli, po rokeli që mban perin. Ajde. Dhe suvajka i vërtitet kësaj. Aha. Perit në këtë formë, parë mbrat para dhe krijon këto. Kjo çfarë është? Bëhet. Ndërkohë që flasim ti bëj qendro. Kjo është thjesht me suvajkën. Wow. Me suvajkën çaj. Kjo vendoset kështu. O suvajka ndërhyn brënda, dhe më thënë, të maja e... Ja, ua, sa bukur, do doja një plan në detaj, ta kuptonë se që nga fantastike, unë mendoja që bëshin me grep këto. Jo. Bëhen dhe me grep me stadion. Jo, kjo jo. Me grep kam bërë plotën, ato çantën e zezë që të sola. Kjo është komplet. E suvajkës edhe kryon këtë lullet. Nuk e qo deri në fund. E tërheq. Po, sa interesante. Imaginoja më bati. Pra suvajka duhet kemë një tip kanali suvajka në për të, ku kalon pia e perit. Po, që është pia e perit. Po, ja kthej pak nga kamerën, që ta shojmë, ta kuptojmë. Është kjo? Po. U mura në fund anë këtu? E, shumë dhe. S'kisha parë në njerë puni me suvajkë. Bëra votëm këto të fundit, dhe më thëmë, ja bëra mamit, ja dërua për Bajram, mamit, se mami Zimone. Këtën, kalamajt ma shumë që se që kanë derur dhe shprishu, po unë i ruaj, dhe më thonë si objekte. Të lumë shimtuar fantastike, Eriet. Bravo, bravo. Po, shumë e bukur dhe shumë e veçantë kjo që nga të regove. Sot, e kisha dëgjuar suvajkën, po se imaginoj... E doja thoja që këto, kjo në fakt që të puna ime pare, fare, 13 vjetë që kërë unë i the mamit, mami, të pëllaun të stofit, kanë dalë të rital, do atë ma bësh? Edhe më tha mami, ajde bëj, ti të voglat, unë të më dhata. Bravo, një duar të rukin e për mami dhe për mamat që mundohet t'im sonë vajzave. Evian, qëfar ke s'il ti? Ashi, gjithmo me qypa unë. Po, edhe këtu, po. Kam edhe nga një durat vogl për ju që ka lidhje me simbolin e punës. Roft puna, thot. Për të varë fitësat. Nuk ka gjemë të bukur se puna njetë. Exact. Ka për se cilin. Ka për se cilin, po. Ka bukur, është bukur. I mora të një shoku im artist, Besart Papa, i cili, i thash, do shkojt të Rudina dhe të më bëjt një qka enkas për këtë dit. Shumë e bukur. Roft puna, sa e bukur. Dhe qypi, duket pak shumë si komuniste dhe nga mënyra si, po pak puna lidhje, puna ka vlerë gjithmonë. Jo, është puna në grup, puna praktikisht është diçka që... I me mëmë të t'gjë shumë të bërë, më mirë punë e kotë, lukë kush e do punën dhe lukë kush punon. Absolutisht, është një mesazh shumë i bukur që sjellim sot. Qypi, dhe me thëmë kjo ina që mban verën, prej balte, ka për flamur kalemi. Është një zotëri që nuk e di nëse është ende, kur shkon për në Durrës në autostradë, bën ca qypa shumë të lezetshëm. Atëherë kishit një temë për poçarinë, për... Në në konë kur bëje takimin e pas ditës, dhe kam shumë sende. Kam shumë sende dhe objekte. Ndërto kam edhe një kasetë të vogël, mini, divi, që kemi xhiruar Haxhit e Der Reshat Bardhën. Dhe është intervista e tij e fundit dhe duhet jetë tek ato sendet që unë i mbaj gjithmonë, po vetëm këtë kisha akses që ta merja në përsot. Shumë e bukur, kujtim shumë e bukur. Silvana! Me qënë se topin e kishte edhi, unë vendosja të merja gjaketën, me këtë gjaketën unë kam fituar kapazit arë. A, gjaketën që ke veshur. Të kundafilat jam ura vetë sot për të respektuar studion, që mos të ishim... Dhe duke ka që bukur, fakt pra, do me thënë gjaketa që ti ke veshur sot, qëfar përfajson? Jo, përfajson sfidën më të madhe tjetës time pra, kur kam fituar kapazin arë, që kam qënë shumë e re, edhe aty ka marrën dhe lekun e parë. Jo, ka që nata finale, fitues, jam me këtë. Ke veshur dhe e ruan që prej atë njerë. E ruaj si kujtim gjithmonë. Edhe zyrën, kur kam hapër, prap të gjaket kam veshur, si i shojnë fatë. Edhe të regon që vazhdojnë tjetë në top form. Po, pra, vazhdojnë. Jam si 20 vjeqë. Po, e kuartë, topi volejbolit. Topi volejbolit, për mu të është një ndër objektet që kam dhënë shumë dashuri, edhe më ka dhënë shumë dashuri. Volejboli për mua nuk më ka dhënë të ardhra fitime ekonomike, por më ka dhënë fitime të jashtëzakonshme në personalitet, në miqësitë mira, më ka eduku, më ka tjetërsu. Sporti më ka bë ky që jam sot, që të jem paktën me aq sa unë mendoj,
i përgjeshëm për gjërat që bëj dhe më ka dhënë emocionet më të mëdha që mund t'i japi gjithkujt. Dhe me të vërtetë shumë njerëz tonë është shumë kohë, nuk jeni paguar, por sportistët i kanë vitet e numëruara në aktivitet sportiv. Dhe duke qenë që është një periudhë e shkurtër që ti mund ta bësh të çfarë do lloj sporti të jetë, duhet bërë dhe të jep atë çfarë ty të ngel për gjithë jetën, personaliteti, edhe fiziku i mirë, edhe dashamirësia për njerëzit. Shumë dhe bërë. Unë jam shumë mirë njohës gjithë atyre që kanë qenë udhëtarë të mi në atë eksperiencë volleyballit, pastaj për punë, si thash aditivin, mund të bëjmë 25.000 punë ndryshme, por në sport nuk kthehem dot më kurrë. Dhe duhet që dashuria jote më e madhe duket mua në volleyballi. Helena, Këtu në fakt është merite mamit, mami i ruan të gjithmonë gazeta dhe kur po kërkoja sot, ishte në disa shkrime në fakt të viteve të fundit. Të shikojmë dhe gazeta. Pikërisht ajo ishte dhe ajo çfarë ishte bukur atëherë se ne i blinim gazetat dhe vet, pasi bënim shkrimet për t'i ruajtur. Mami im gjithmonë i blinte para aty. Dhe ajo që më bëri përshtypje ishte një disket se neve tani kemi USB. Qas kemi, do më thonë, dhe thash, dhe një nga emisionit, dhe një nga emisionit ishte këtu, dhe pa shënimin, po, mund të ledzohen, dhe sa shumë i ruanim, i shënonim, i mbanim, sepse pak më të vështira, po pak më të vështira se sa USB dhe për të përdorë, këtu ishte edhe një shkrim, në fakt një gazet, që një shkrim të fundit, kjo do thotë që, do shta profesionin parë nuk del as njëherë nga ne, dhe gjithmonë të kthehemi, dikush me nostalgji, dikush do shta për ta ribërë, për ta rikujtuar. Tu kisha një shkrim që kam bërë vitet e fundit dhe në fakt shoqëria ime gjithmonë kolegët e mi në universitet fillojnë edhe e bënin dhe me shaka se bëra domosdoshmëria gjuhës shqipe në universitet dhe pastaj thonë ja dhe kryeministri po flet për këtë gjë tani. I thoja po i bëra unë para, hajde bëjmë status tani. Kjo do thotë që her pas here ne jemi në kontakt me atë çfarë kemi bërë, por normalisht nuk duhet harrojmë asnjëherë le të themi ndoshta hapat e parë në të cilët jemi nisur për të mbritur diku. Edhe është interesant të kthehesh dhe të lexosh po prapë mundje të ndriturat të cilat kanë dhënë mendime që shërbejnë dhe janë të pa kohë, që do të thotë në çdo kohë që ne i lexojmë, gjejmë një gjë e cila na vlen edhe ndoshta dhe mund ta transmetojmë te brezat sepse kemi këtë fat, si media dhe universiteti. Kujtime shumë të bukura, do të rikthehemi në pjesën e tretë, sigurisht ndoshta me një mësim që të gjitha na ka dhënë puna jone e parë, diçka që ju e keni vast të vesh, një mësimet e jetës, të temi që unë besoj që njerëzit e marrin edhe në përvojën e tyre të parë profesionale. Do të kthehemi në pjesën e tretë pikërisht me këtë moment dhe sigurisht edhe për t'i gostitur miqtan që kemi sot. Publicitet, kemi shpejt. Jemi kthyer në pjesën e tretë. Sigurisht pas ushqimeve të bollshme që kemi konsumuar për festat e vitit të ri dhe në ditët e para të janarit, vendosëm që sot është më mirë t'i gostisim miqtan me një pije të shishme, me një koktejl super të mirë dhe që është nga më të veçantët dhe besoju në ato të firmosurit nga Whisky Bar, ju e dini një nga lokalet më in të Tiranës që gjeni në zonën e bllokut dhe unë kam sot të ftuar në studio pikërisht bartenderin e Whisky Bar, Andi Hasmuta, mirë se erdhe, Andi, faleminderit që sot. Falenderoj shumë për koktejlin e mira që ke përgatitur për ne. Donim që të kishim pikërisht të koktejlin, le themi që është juaj, që është tipiki, whiskit edhe. Është bërë nga ne, dhe më thënë nga cunat. E keni po, realizuar ju si formur. Ka cunat që kanë qenë më para, Erdi dhe Dulja. Është një koktejl me emrin një gote, që ka ardhë në Banak, dhe ka kërku një koktejl pak fresh, freskët këtë veror, edhe cunat janë hutu i qik. Hajde këtë fat pacim gjithë. Bukur historia, bukur. Edhe i kanë bërë këtë koktejl me emrin Sasha, që është e përbërë nga një distilat që është vodka, dy liker vodka pjeshke, elderflower dhe limoni. Dhe pak shek për dhe këtë. Po, dhe thënë, Sasha është emri i vajzës? Po, i vajzës që ishtë. Ka përësitur këtë koktejlin edhe ju pasë realizuat këtë. Se ne aty e morim edhe frymëzimin, kur vjen që i goca të bukra. E të bëjmë të koktejlet. Po të ujtë Sasha i nëzë Ukrajinës apo ruse? E shumë. Qitarë Ukrajinës, ruse apo? Po, ruse. Ruse. Shumë originale kjo histori. Në fakt, shu që vjen nga Whisky Bar, ne me zipo presita. Dëzuar, Whisky Bar. Dëzuar, bëtë vjen si orë. Unë, Andit, falenderoj shumë. Falenderit juve. Për koktejlin e mirë që ke përgatitur, do vim të shqyëm edhe në Whisky Bar. Pa tjetër, ju presi, falenderit juve. Falenderit Së është këshu, ka ruse brënda, ka i qik vodka, po... E, super i mira, fantastik. Më imaj që ruse ke hafë s'ka më... E, unë jam i ndërruar dhe... Realisht,
Nuk exagjerojmë kur e themi dhe s'është publicitet, por realisht shumë i shishëm. Shumë i mirë. Kemi gogla këtu në kohë rekorda. Kemi kohë të lexojmë pak pyetjet. Elian, më ndihmo pak. Se cili do marr nga dy gogla? Nga dy. Një të verdhë, një portokall. Dhe do t'i kalojmë me radhë. Nuk do t'i hapim për derisa në momentin që na vjen momenti pyetjes. Okay. Dhe shpejt e shpejt, duke shijuar koktejlin, nuk do t'i hapim. E bar whiskit. Nuk shalla si kemi të vështira. Cila është pyetja jote? Shalla si kemi të vështira. Pyetja e Rietës e para, cila është? E hapi. Mama të rrëtëra. Aja ke paguar, aja ke paguar në gjerë kafen shefit për ta marrë me të mira, nuk kam pas kur shef. Kam qënë gjithmonë shef e vetës. Fatë dhe kjo në një farë mënyrë, apo jo, si e posideron këta? Nuk kam qënë zjedhja ime, ndo, sa që mos punoj për të tjerë, punoj gjithmonë vetë për vetën. Se nga njerë, unë besoj që është mirë kur fillimet e para kanë një drejtue, sepse ti ke mundësi të mësosh prej tyre. Mendoj unë, po në artistike, ati që drejtoreshë, që s'kishtë e shef dhe... E vërtet. Elian, pyetja jote? Uf, sa e gjatë qeka. Cila është strategia më e mirë për të shmangur një debat në punë? Mi po qefin, po. Tjetër, ashtu është edhe e mirë papshim, përse se kupton vetë ai nëse është i zgjuar ose ajo. Okej, mirë, e qetson, e qetson, le të themi, pra nuk kemi konfliktin, patjetër. Ja pastaj, pastaj pyetja tjetër, Silvana. A ju ka ndodhur të merrni bukë me veten në punën tuaj të parë? Ne atë e këshim bukën e paguar pra se në show. Sa të që ju vita aty? Po, dhe aty ishte problemi më i madhë për bukën, ishte për ushimin, ishte arsyeja kryesore për të zënë me panorët të tjerë. Eduard, pyetja jote, cila është? Në qëfar ore fillon të puna juaj e parë, dhe a ishi korekt apo gjithmonë me vonesë? Pra në fillimet e tua, kur ishte kamarierë? Kam gjithmonë me korekt me oraret, dhe sepse isha do e bo që e doja. Dhe të farë ore duhet ishe në punë atërë? Në orë 6. Në orë 6 të mëgjesit. 6 mëgjesit, dhe në orë 2. Edhe shpoj me shumë qef. Helena? Po një mui ka, si ka shumë një. Helena? Pyetja ime është, asër. Po. Një karakteristikë që si pëlqen dhe këshefi juaj aktual, në faktë unë kam në një mardoj një punë, por në faktë të këtë gjithë shefat, një gjithë që si më pëlqen, në faktë është se duhet të kenë pak më tej për komunikim me punojësit e tyre. Pak më shumë për të njohur edhe më tej për dhe vlerat dhe po për gjithë. Raundi tjetër i pyetë, Verita. Si do ta përshkruajnë raportin me shefin tuaj në atë kohë? Po sa kam me shefa me mua. Po pra, ku ti qelluar? Pas ka pas Severita kështu na dije. Pas kur shef. Me veten tënde gjithmonë perfekt. Organizuar gjithë atë rregull. Elia. Është shumë e bukur se pyetja është fantastike. Nëse puna juaj e parë do të kthehej në një tregim letrar, si do të ishte titulli i tij? Zemra pas dite, takimet e pas dite. A, quajte këtë në farën. Okej, okej, shumë e bukur, shumë e bukur. Momenti më i sikletshëm, takimi pas ditës, po. Momenti më i sikletshëm në fillimin e punës tuaj të parë. Do më thënë, ishte nata parë kur unë hyra dhe së dinte askush nga familia dhe me ndoja si do më pristin kur dilja se mirë që po putën. Ka i ka qënë shumë i sikletshëm. Okej, Eduard? Nga ta shojmë. Tre profesione që nuk do bëni të kur në jetë. A një t'i themi tre profesione që nuk arrido t'i bëjnë nga kapacitetja, a nuk do pranoje, nuk do pranoje. Edhe nëse do të të paguani shumë. Po, nuk do këndoja. Filoj, filoj si glanë, nuk do këndoje. Nuk do bëja strip, nuk do bëja, ku di unë, pun tjera i pëlqenë. Okej, Helena? E fundit, qëfar nuk mungon në tavolinën të ndet punës? Libra, që s'ni bëjnë së fund. Ju urojmë të zuar të gjithë dhe ju falenderoj shumë kishit të të kam në fakt një mësim të matë që mund kemi marrë nga puna jo në parë. E vyllim e të puna, sepse edukata e punës fillon meret pikërisht aty, që eksperienca e parë ku ne sprovojmë vetën, edhe sigurisht marrim qime të nësë para. Falenderoj që ishit të këtu. Të qëndrojmë në personitetin e punës parë njerëzit, dhe punët në vazhdim mos i transformojnë ato. E vërtet, shumë e bukur kjo. Dhe zuar të gjithë, falemderi një whisky bar për këtë koktejl, ka ishtë të shishëm, duhet provuar Sasha pa tjetër. Dhe zuar dhe falemderi që ishtë këtu, falemderi nërkot të dashëmiq, që në ndohë që të bashku të takojme sërishtë të hënan. Dhe zuar, kalofshi bukur të djelë të mbarë. Dhe zuar dhe njerë.